Nuk ka mundësi më u ma doza e dashurisë dhe pejgamberin të dikujt në zemrën e tij. Gazet kjo është sen që përjetohet. Mi po ka mundësi më u dëshmu. Qysh dëshmohet, nuk është një rrugë, thashë edhe në fillim, është e lloj-llojshme. Zgjidhet të sinë rrugë pa zgjidh për më dëshmu se ti e don pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. A ti më sjell Buhari 3 ti, sa është larg kjo heqja aftë. Kush kish thon? Kush kish thon? A? Që na në radhën e emrave të Buhariut, e të Muslimit, e të Ibn Majës, kokave të hatashme të hadithit përmendet edhe një shqiptar aftë. Kush kish thon ti punë aftë? Sheikh al-Albani rahimuhullahu aftë. Në shqiptari i Shkodrës që ik pe përsekutimet asaj kohe ik në Siri aftë. Mirë po, dikush i ka nejtë gati, edhe sakrifica e ti e banë që sot kjo nësa për neve nuk është shumë e rëndësishme, mirë po përda që një në hadith është madhështore. Me thonë të sot, transmiton e Budavudi, e Albani thotë se është sahi, kjo nuk e di që është përthesh shqip aftër. Me thonë se transmiton i Ibn Majah, ose Tirmidhiu, e Albani thotë se është sahi, e u kry, e merë umetit gachëm, se Albani ka nësër sahi, kjo është punë hatashme, Allah zhjepë. Kush kështon që një shqiptar, që s'ka ditë arabisht, as kërë s'ka ditë, del, edhe qohet pastaj, kjo me dëshmin e ulemave të kësaj kohë. Së është kjo spekulim, as nuk është ngritje për të i masave. Dëshmi e ulemave të kësaj kohë. Thojnë se që 7 shekuj, umeti, nuk nje alim të hadithi si kurse Albani, apëtë. Nuk ka kjo punë 70 dit, a 70 vjet, apëtë. Nuk që 700 vjet shërbys i hadithin këtë formë, pastrus edhe kulus i haditeve si kurse ka Albani, umeti së